zyrtani, vitën parë në shtetin e Florës, cilë është rëndësia e zyrtarëve në lidhje me këtë ngjarje dhe këtë publikim? Falenderoj televizionin që më jep mundësinë të flas. Unë kam qenë punoj si policisë kriminale në atë periudhë që Zoti Paloka më diskuton dhe mbi të gjitha unë quhem Adrian Liçaj, jo Adrian Lici Ardian siç mundohet Zoti Paloka të më quaj. Kam qenë pjesë e strukturave të policisë kriminale në atë periudhë që Flora tulli në një blackout dhe ku nuk funksionon dhe shteti Zotit Paloga. Na jepet një detyrë për të vardhur tek Uremi i Folit, se për vetëm në arsye që kishte dalë banda e Zotit Zani Caushi, siç flet Zoti Paloga, dhe vemi marrim detyrën për të larguar njerëzit që kishin dalë atje. Gjithmonë për një negociat, se atëherë shteti kishte falimentuar i Zotit Paloga dhe ushtarëve të Zotit Paloga. Intervistën Zoti Paloga shumë mirë që e ka dhënë, se do të na ngacmoj dhe ne do të tregojmë dhe në thesht në Zotit Paloga që ka shpëtuar se mund të ishte në përndjekje penale Zotit Paloga dhe zotrinë e tjerë Partisë Demokratike të Vlorës e të Shqipërisë, po të agjente vetvetja e tyre dhe mos na përdori ne karem për të nxjerr dufet e tyre që kanë çështjet politike me njëri tjetrin. Unë kam qenë një punonjës i thjeshtë i policisë kriminale, në çdo vend kam për detyrën time, si njëkohësisht si edhe Uremi i Folit. Për të vetëm në arsye, kam larguar, kemi negociuar dhe asnjë gjë më tepër, bile unë atje jam dhe jo ofenduar nga zotria në fjalë, si nga Zoti Paloka që më thotë sot dhe nga Zoti Caushi që thotë merr njerëz të tu dhe largohu nga kjo punë. Dhe me njerëz të mi, njëri prej atyre është dhe dëshmor sot që Zoti Paloka ka nderuar me lot krokodili kur ka anë policinë e Vlorës. Mos ka dashur ta bëj të gjithë dëshmor ta dhe për të tallë me ne në një ditë. Kjo që fati jonë që kemi shpëtuar në prirë të shoqërisë të miqësisë dhe falë dhe miqve që kemi pasur. Këtë do t'i kthej Zotit Paloga. Dhe aty zotria në fjalë që bëhet fjalë për BMW ka qenë me gazetar dhe atë filmime kanë bërë gazetar, nuk e ka bërë as Partia Demokratike dhe as Partia Socialiste dhe as një parti tjetër. Po mua vjen çudi pse se japin të gjitha atë video. Që unë jam dhe ofenduar dhe në kryen e detyrës si bëj atje, jam i ofenduar që më thonë merri këta njerëz të tu dhe ikë zhduku. Çfarë kërkon shumë Zoti Paloga, nëse do të hap 97-ën prapë, se vlonë e shoj, tropojnë e shoj, të gjitha po i çuan. Ku do të vej? Ku do të arrij? Unë këtë nuk e lëm me kaq. Unë do t'i drejtojmë organeve të prokurorisë. Sa për edhe për punën e armëve dhe të gëzojave, ka mal se mos i dali njerëz të tinë që mund i ketë titullar sot në ministri, që u ikën u mshyën na vlora 97-ën dhe tani po na dani, po na bëjnë komplet biografitë tona. Aktualisht, cilat detyra juaj në territorin e policisë? Unë kam filluar specialist tek antidroga, si gjithë të tjerët që kishte vende bosh, dhe konkurova si që është bërë konkursi si gjithë tjerët që po bëjnë sot për të futur në polici. Vendet ka pas bosh, sërse është hapur ose jam privilegjuar unë për të rikëthyër. Për mos të hedhur, komplet kratë e mi dëm që kam punuar prej shumë vitesh. Unë e kam filluar që në policinë financiare. Që Zoti Paloka të pyës njërë mirë, se e ka sot aktualisht, sot në virson Agjiraj, në kryetar Partisë Demokratike të Vlorës, që kam qenë deri në vitin 95 policinë financiare. Dhe kur kam filluar në policinë kriminale, kam konkuruar kundrejt gjithë rregullave të shtetit shqiptar. Sa kohë kemi qenë shkëputur? Unë mund jem pas shkëputje për arsye shëndetësore të mia, 2-3 herë, po gjithmonë brenda rregullave, se nuk mund të marr njerëj në polici qofse ke ikë me braktisje detyre, siç mund të jenë njerëzit e Zotit Paloka sot në policinë e komisariatit Vlorës, që kanë ikur me braktisje detyre dhe janë rikthyer nga Partia Demokratike në atë kohë. Dhe vazhdojnë sot në polici dhe pa ngacmuar e pa hyrë gjëmë në këmbë, po po merre me njerëzit e pastër. Kjo është politike dhe personale mund ta ketë në njëri që do të jetë dëmtuar në këtë periudhë që unë kam filluar, se policia e Vlorës pak në këtë periudhë që kam filluar unë ka goditje kundër drogës aktualisht. Mund të them që brenda dhjetorit dhe janarit, policia e Vlorës ka të paktën mbi 3 tonë drogë të quar në Tiranë. Faleminderit edhe për juve, dhe unë nuk e lëm me kaq, po do të drejtojmë organeve të prokurorisë dhe gjyqësorit.